Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu në farandrejmë salavatet dhe salamet për nga meri së Allahu alaihi wa sallam. Allahu i madhreshëm se cilit njeri i ka dhon afci psikofizike. Gjithve. Rallë janë ata një pakit se vogër që kanë të meta psikofizike, që kanë vones në zhvillimin psikofizike, kanë nevoja të veçante, nevoja speciale. Ama shumica për neshë, Allahu në ka furnizuar me aftësi psikofizike të cilat nëse ne i shfrydzojmë ato, atëre bëhemi matë mirë në lidhe me Allahun, i bëjmë vetës dobi, i japim jetës jetë matë mirë, dhe imi të dobishëm edhe për familjen dhe rejtin në përgjithësi. Kjo është urtsia, dhe kjo është ajo që Allahu me te e ka daluar njeri unë. Andethe të Allah në Koran, Lëkat kërën në Adama, ne e kemi bil shumë kërjesa që janë bitokën bi, bi ujë. Që të thotë se, njëri u këtë ndërim nga Zoti, që ja ka dhonë duhet të shfridzon, dhe problemi ma i madhë me cilë në bëllafat që gjë njëri njëtë në ti është më kjo, se ajë nuk është i përgaditur të shfridzon njër optimale këto mundësi që Allahu i madrishëm me ka dhonë. Këto fuqi që Allahu i madrishëm me ka dhonë. Andaj të menduarit logjikimi që është për veçorive më të ndaja me të cilën do të ndonë njeriu, pastaj krijimi i përsosur i trupit të tij, që e bën të aftë të bën lëvizje maramendse, lëvizje që nuk mund t'i bëjnë shumë krijesa të tjera. Andaj fuqia mentale, logjikimi, fuqia fizike, pastaj ndjenjat dhe emocionet që i ka ai, gjitha këto e bëjnë atë për shembull shkencëtar të dalluar, e bëjnë piktor të dalluar, e bëjnë poet të dalluar, e bëjnë inxhinier të dalluar, e bëjnë organizator të dalluar, e bëjnë lojtar sporti të dalluar. Do të thotë kjo vjen si rezultat i fuqive psikofizike që Allahu ja ka dhënë njeriu. Nëse ai i shfrytëzon, përfiton edhe në fenën e tij, edhe në dynjanën e tij. Nëse ai i braktis humb, edhe në fenë humb edhe në dyna Dhe nesër normalisht do të jap llogari. La takfu ma laysa laka ilm in sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhum masula. Mosu çast gjërave që s'ke dije për to. Mir sepse shikimi, dëgjimi dhe zemra ato do të japin llogari. Do thotë të gjitha këto që Allahu na i ka dhënë të ndohet shqisat e perceptimit, po edhe trupi jonë do të gjitha këto kanë me dhënë llogari për Allahu dhe Xhel, nëse na nuk i shfrytëzojmë si duhet. Kjo që, që i dashur i vëlla, ender vola motor. Ju që jeni tri. Që keni, do të thotë, energji, që keni potencial. Duhet të keni motiv dhe qëllim në jetë dhe të shfrytëzoni maksimalisht këto mirësi që vë ka dhënë Allahu subhanallahu të mos jeni dembela për të osat, mos lejoni që shkon jeta në gjumë, që shkon jeta në dëfrim, argëtim, që shkon jeta në të kota, por i bëni vetës qëllim në jetë, shfridzoni këto fuqi dhe këto aftësi që va ka dhënë Allahu Gjell dhe ngritu një lartë. Bëni të daluar, të veçan, të superior, që të fitoni kënacinë Allahu të fillimesh, pas e normalisht të jeni të dobishëm për vete, familjen dhe vendin të uaj. Mos haroni, Allahu në ka dhënë shumë të mira, në ka dhënë shumë mundësi, shumë aftësi, shumë fuqi, Nëse i e shfryzojmë, e si për Nëse e lomë pas dore, së ka faj, asë kështë falë atë e lomë menë në illa nefsek, mos e që askë asë kënë të vëqëse, vetë e Ti e fajtori për dekadencën tonë, për mos zhvillimin tanë, për prapamendurin tonë. Dhe ti do t'i e shkaktori, dhe do t'i suksesit nëse i përfil të që ka Allahu Subhane wa Tala. Zote në poftë të këtilë, zote shpërreft, o wa rahmetullahi wa barakatuh.